Përshëndetje, prej vitesh ne si të rinj dhe Partia e Lirisë kemi ngritur shqetësimin për largimin e të rinjve nga vendi. Një proces që ka ardhur për shkak të mungesës së meritokracisë, mungesës së vendeve të punës dhe pagave të ulta dhe mbi të gjitha mungesës së shpresës. Këtë shqetësimi kombëtar i është bashkuar edhe Kisha Katolike Shqiptare me preokupimi madhor se çfarë po ndodh me vendin ton e se si ai po transformohet. Shpopullim do të thot më pak mjek, më pak mësues, më pak inxhinier, mekanik e profesionist të gjitha fushave. Efektin shkatrues të shpopullimit dhe mungesën e njerëzve të kualifikuar po e ndjejnë për ditë të gjitha bizneset shqiptare, shqetësime të cilat janë pasqyruar edhe në media. Nëse shkon në qytetet e Shqipërisë, nuk kanë ngelur më i ri, madje dhe ata që janë dhe jetojnë aty, synojnë të largohen sa më parë. Në arkun kohor të 10 viteve të qeverisë Rama, synimi i të rinjve shqiptar që jetojnë rrethe ka kapërcyer nga kërkesa për edukimin cilësor dhe ndërtimi i jetesës në kryqytet, direkt në largimin nga vendi për të marrë edukim dhe shërbimet bazike atje. Nafa gjatë, ikja masive e të rinjve nga Shqipëria, shpopullimi i Shqipërisë nga shqiptarët, do të ulë edhe të ardhurat në buxhetin e shtetit sepse nuk do të ketë më njerëz. Si do t'i paguhen pensionet, pensionistëve të vendit, nëse nuk ka mjaftueshëm punëtor që të kontribuojnë për të mbajtur në këmbë skemën e pensioneve? Si do të financohet shëndetësia, arsimi? Pa marrë parasysh ekipin e gjerë të ekspertëve dhe profesionistëve që i duhen vendit në procesin e negociatave të antarësimit në BE. Kryeministri Rama, në 10 vjetorin e qeverisë së tij, nuk e ndjen efektin e shpopullimit, pasi ai e sheh suksesin te parat publike që i kalon miqve të tij përmes koncesioneve, tenderave e të tjerë. Për kryeministrin, largimi masiv i të rinjve është një fenomen që ka ndodhur gjithmonë dhe nuk e sheh si problem të qeverisë së tij të korruptuar. Kryeministri nuk e sheh që gjithë kjo dëshirë për largim vjen për shkak të dështimit të politikave të qeverisë së tij për rinin. Por problemin e shikon tek mediat shqiptare dhe ndërkombëtare që vijojnë të shkruajnë për dyndjen e të rinjve shqiptar në vendet europiane. Shqiptarët kanë nevojë për një qeveri dhe parlament që kujdeset për të ardhmen e tyre, jo si aktualja, që interes ka të siguroj këstin e radhës së vjedhjes së shqiptarëve. Për Partinë e Lirisë, rinia dhe të rinjë kanë qënë, janë dhe do të mbeten prioritet. Ne kemi politika të qarta për të ndaluar largimin e të rinjve, mbështetjen dhe promovimin e tyre. Për Partinë e Lirisë, motivimi dhe zhvillimi i të rinjve nuk vjen nga legalizimi parave të pista, por nga krijimi i mundësive për të punuar në mënyrë të ndershme në vendin e tyre dhe me të ardhura që garantojnë një cilësi më të mirë jetese. Faleminderit.